Kjarëtitu zbulon sot lunën kur e lan dhe vendos Pampersat, ëmbëlsi pa diskutim për të gjithë nënat e reja, të cilat e kanë ndjerë përjetuar dhe shijuar këtë moment si asnjëherë më parë. Ajo çfarë vjet re është fakti se Kjarëtitu përdor një rutinë të rregullt të vajzës së saj dhe produktet më cilësore në treg, duke e konsideruar dhe vlerësuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe me notën maksimale për të gjithë të gjitha të kujdes që jam duke përdorur për vajzën e tyre. Ajo ka treguar se për lunën është çdo gjë në jetën e tyre, prandaj ajo është prioriteti i të gjithave halleve, problemeve dhe shqetësimeve. Kështu që mbetet numër 1 për çdo gjë, ka thënë ajo ndër të tjera.